Si pa, ju si mendoni, gjithmonë në vazhdën e hetimeve, nuk prez ditë shka, thot zoti Shala, dhe në fakt janë shumë që mendojnë, si pak të nga intervistat që unë kam zhvilluar, nuk presin shumë nga bashkimi Europian. Dhe kjo duke patru parasysh qasin që ka patru bashkimi Europian kundrejt Serbis. Edhe me këtë ngjarje, pritshmërit nuk janë të mëdha. Përse? Shiko, ngjarja e 24 shtatorit i ka dhënë një avantazh Kosovës në të drejtën e saj dhe sidomos ka përmbysur qasjen që bashkësia Europiane ka pasur në ecurinë nga dalt dhe pa produkt të procesit të bizedimeve në Bruxelles midis Serbisë dhe Kosovës. Dhe sot, këtë avantazh ne e vërejmë. Vëmendja rikthyer maksimalisht e bashkësisë Europiane për situatën midis Kosovës dhe Serbisë është një rezultat pozitivist dhe në mbështetje të kauzës shqiptare. Në rastin e përshpejtimit të kësaj agjende, sepse nuk është vetëm thjesht ministeriali i sotëm në Tiranë që riktheu dhe mbajti në epiqendër të vëmendjes dhe diskutimit ministror, por është edhe samiti që po zhvillohet aktualisht në Spanjë. Është gjithashtu, sipas të gjitha gjasave e paralajmëruar, edhe samiti që do të zhvillohet në kuadër të procesit të Berlinit në Tiranë, që do të rikthejë të çështjen. Pra, ja ka dalë Kosova që në agendën ndërkombëtare të vendoset çështja e së drejtës së saj. Ka dy gjëra të cilat nuk duhen bërë debat shqiptar dhe diskutim diversiv brenda shqiptar. Çështja e integritetit territorial dhe administrativ të Kosovës është e pa diskutueshme, jo vetëm mes nesh, por dhe brenda faktorit ndërkombëtar. Është kjo arsyeja që në deklarimet që kanë pasuar 24 shtatorin, si nga Bashkimi Evropian, ashtu dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë madje të munguara për më shumë se 2 vjet dhe riaktualizohen duke qenë në favor të Kosovës dhe nuk janë në kundërshtim me Kosovën. Republika e Serbisë shfaqet si një shtet sektarist, si një shtet i cili nuk ndryshon nga pozicioni. Jo vetëm po, ai është më intereson çfarë qasje do të ketë tani, dakord, vëmendjen po e merr Kosova. Por çfarë qasje do të ketë? Do të jetë tani. Nuk është a do të ketë masa, a do të ketë sanksione ndaj Serbisë, a do të ketë një ndryshim, a do të përkëdhelet më Serbia? Tani ka un mendoj që në pyetjen tuaj ka 3 pyetje. Pyetja e parë është, a do të ketë masa ndaj Serbisë? Kjo varet sepse duhet që të lobojmë edhe ne si faktor institucional dhe diplomatik gjithë shqiptar për këtë gjë, që të bindet bashkësia ndërkombëtare, që në rastin konkret sepse ne jemi bindur si shqiptar, por nuk janë bindur gjithë aktorët. Përjashtohet dy prej faktorëve dhe aleatëve ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania janë bindur. Deklaratat e bëra dhe të përcjella në mënyrë konsistente nga europarlamentar gjerman, nga përfaqësues të Bundestagut gjerman dhe madje edhe nga ministria e jashtme e Gjermanisë sot në Tiranë, është një mbështetje e përcaktuar për të drejtën dhe për aktin terrorizëm. Jo më kot e theksoj këtë gjë, sepse fatkeqësisht diplomacia dhe qëndrimet zyrtare të Republikës së Shqipërisë e vonuan përdorimin e termit për një sulm terrorist. E mbani mend kryeministri jon Rama tha që kemi të bëjmë me një akt kriminal, ndërsa pas përgatitjes së rezolutës që po kalon në parlamentin e Shqipërisë dhe në ditën e sotme edhe në samitin e Spanjës është përdorur termi i aktit terrorist, në Kosovë. Dhe ky është një avancim, është një, le të themi, një investim për të gjetur termin e posaçëm, të cilin me sa duket po ja kërkon edhe faktori ndërkombëtar. Këtë term e ka përdorur edhe përfaqësues të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe përfaqësuesi i posaçëm i SBA-s në Ballkanin Perëndimor. Okay, përfundojeni. Dhe e treta që ishte pjesë e pyetjes suaj është a do të mundemi ne që ta imponojmë këtë gjë? Unë mendoj që kjo mbetet sepse kërkohet një investim lobuz dhe investim diplomatik. Po e bën deri tani ose deri më tani? Po e bën Tirana zyrtare, po e bën qeveria shqiptare? Në kaq kohë është problemi, qeveria shqiptare ka një ndryshim të kursit që parafrohet me atë qëndrim që ka pasur qysh në momentin e parë qeveria e Kosovës. Por ngërçi qëndron te raportet individuale që kanë dy kryeministrat, përkatësisht kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Diversiteti midis tyre është evident. Ata duhet të kishin qysh në 24 shtator një agent të komunikimit vetjak, bilateral, për këtë çështje.
Dhe në ana tjetër, qeveria Shqipërisë duhet të merrte nismën për rikthimin e agendës së bllokuar të mbledhjes së përbashkët të qeverive, ku të trajtonte edhe angazhimin e përbashkët gjithë kombëtar rajonal, por në të njëjtën kohë edhe pajtueshmërinë për përdorimin e terminologjisë dhe për ndërtimin e një strategjie të negocimin për këtë të drejtë e cila buron nga akti terrorist që u gjenerua apo u sol apo u projektua prej servis.